name, de n-am luat să fiu candidat, să fiu artist în Allah, Dumnezeu, că un natyrisht unë ndjek tani me ndërgjegje të qartë dhe me përfitim të shpejt rrugën e babait të Xhenelit dhe katracit të Dimitrisit që ka të një muslimani të vetë. Po dëgjojmë, po dëgjojmë shumë dob Zekiria, nëse ka mundësi afrohe mikrofonin, lutem edhe një herë, çka thotë se nuk dëgjojmë. Po, bashortja ime ka ndikuar shumë për aty se ti musliman e të vetë. Jo është teologe me profesion. Po. Dhe ajo për në kujtjaratave, qilave të saja ka përquar dritën Allah, dritën e Zotit të u. Më pasaj unë rrjedhë nga një familje me të bandë shëndosh komtar, dhe fetar islamik, dhe prindrit e mi, Zeneli dhe Zaritja kanë qenë një kliman të mirë dhe ka të gjithë në Drizi. Gjithë ato dhe gjithë që e më të gjithë dhe gjithë e më Zekiria, kur ke qenë këtu në studio të une, ke thonë që vitin e ri banë me festu. Çfarë mendimi keni tani, a banë me festu a ju? Jo, nuk kam të kur vitin e unë e festoj që ndrim të më këmoteve si qdo njeri që të trua një bërë të rëndë. E vërtet, e vërtet. Shumë e vërtet. Zekiria... Nuk jam radikal, së të drim, va. Unë jam tolerant, universal dhe musliman A vazhdan, Zekiria, a vazhdan me pas komunikim me Levizjen e Deçaunit edhe me Tim Shkupin? A ke komunikim me ande? Me Tim Shkupin unë e vazhdoj të kem kontakt. E me, po një ma ata se me kërunit si kërën dhe në nëshmojnë simbolet dhe virtytet dhe temelet të mësivet islamike që ju rrëmë. Dhe ma unë nuk ke komunikim mu me Pajazit Jashorin, sepse të kemi po që ke qenë shumë i afert me të. Jo, nuk kam komunikim. Aha. Qëfar se ka njës një luftë të ashpër në dajti e si do mës Levizja Deçaunit, qëfar mesajë kishe për ta sonte? Qëka kishe më ju thonë për e kësoj studio televizive atyre? Ju që ator vetë pasë, dhe të jenë më të qetë dhe të kënë respekt në daj besim të në një shqima. Letë jenë më të qetë dhe letë kënë më respekt për besim të arët musliman, a thoi kështu? Sigurisht. Po. Qka ki një mesaj, Zekiria, për fond për gjithë besimtarët musliman me që sonë të është në atë madhe dhe jemi në prag të muaj të bekuar të Ramazanit? A ki një mesaj për gjithë besimtarët? Shëtë pasin të aurojë gjithë besimtarët dhe musliman muaj të bekuar të Ramazanit. Dash Zotit në i pranoj agjerimi dhe gjitha luke të tëra. Për ndërkohë, vlasë të rinë ndëruar, unë edhe kërkoj falje të emisionin e kanë të në të fundjeri në të muar, sepse në disa rrata në të fukuar, për kërkoj falje për gjitha tyre. Do me thonë, Zekiria, ti po i kërkëm falje gjithë muslimanve, kush është ndi i fyër nga emisioni parë që ke qenë ditë e unë këtu, apo? Ja, unë kërkoj falje shpirtërisht dhe sinqeri. Bravo, kjo është që e mirë. Jënë ndi e shumë të fyër, si do mas Hoxhë Omer Bajrami me disa xhallarë të tjerë, dhe ka shprej ndinjot ndajteje dhe ndje shumë, dhe me thonë, të fyër si musliman. Dhe me thonë t'i përjë kërkëm falit gjitha tyra, apo? Po, ju kërkëj falje, natyrisht. Faleminderit shumë, Zekiria, që pranove intervistën. Faleminderit gjithashtu dhe nga juve, ju përshëndet, paqja dhe selam. Faleminderit, po që edhe për ty dhe selam. Faleminderit shumë. Aleikum selam. Natën e mirë, faleminderit shumë.